Prejmuesh, presidenti amerikan Donald Trump akuzon kompanitë amerikane, por edhe rivalin e tij Joe Biden, për shkak se bëjnë biznes me Kinën. Por së fundmi, në një artikull të prestigjozës The New York Times, zbulohet se presidenti amerikan posedon një llogari bankare kineze dhe për vitet e tëra ka tentuar të zhvilloj biznesa atje. Llogaria kontrollohet nga Trump International Hotels Management dhe u krijua për të arritur një marrëveshje hotelerie në Azi. Megjithatë, Trump ka qenë kritik ndaj kompanive amerikane që bëjnë biznes në Kinë dhe ka shkaktuar gati një luftë tregtare midis dy vendeve. Në veçanti, ai ka sulmuar djalin e rivalit të tij politik, Hunter Biden, por Alan Garten, një avokat i Trump, u shpreh se raporti New York Times është një spekulim i pastër. Asnjë marrëveshje, transaksion ose veprimtari tjetër biznesi nuk është materializuar kurrë dhe që nga viti 2015 zyra ka mbetur jo aktive, tha Garten. Por gazeta fakton se Trump ka paguar $750 taksa federale amerikane në vitet 2016-2017, ndërkohë që llogaria e tij kineze ka paguar $188.561 në taksa lokale, pra qindra herë më shumë. Në gusht, Trump tha se donte të ofronte kredita timore për të joshur firmat amerikane të lëvizin fabrikat e tyre jashtë Kinës. Madje ai u zotua të krijojë 10 milion vende të reja pune në 10 muaj, duke i dhënë fund kompanive në Kinë. Në kontrast të plot, raporti New York Times detajon se Trump vetë ka dashur të punojë në Kinë. Përpjekjet e tij u përshpejtuan në 2012 me hapjen e një zyre në Shanghai. Regjistrat e taksave tregojnë se ai ka investuar të paktën $192.000 në 5 kompani të vogla, të krijuara posaçërisht për të ndjekur projekte në Kinë për shumë vite.